Të dashur miq, ju përshëndes nga selia qendrore e Partisë Demokratike të Shqipërisë në Tiranë. Ky mesazh ju drejtohet të gjithë bashkëqytetarëve tanë, të gjithë bashkëqytetarëve tanë dhe gjithë shqiptarëve, të gjithë bashkombasve tanë, kudo ku ndodhen në shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Vëllezër dhe motra, të dashur bashkëqytetarë, të dashur bashkombas. Në Shqipëri po zhvillohet një betejë për jetë-vdekje, për standardet dhe vlerat europiane të zgjedhjeve të lira të ndershme, të lirisë dhe demokracisë, të votës së lirë, të ndarjes dhe balancimit pushteteve, të drejtësisë me një standard dhe barazisë para ligjit, të lirisë ekonomike dhe dinjitetit për gjithë qytetarët shqiptarë. Këto janë vlerat europiane për cilat lufton Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar. Por këto ditë një betejë tjetër po zhvillohet në të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Zgjedhjet për Parlamentin Evropian janë një betejë për vlerat europiane, janë një betejë për ta mbajtur Europën të fortë e të bashkuar, demokratike dhe të lirë, me ndje hapur dhe të vendosur për të siguruar integrimin evropian dhe antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian së toku me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Kërkesa ime ndaj jush, vëllezër dhe motra, zonja dhe zotëri, të rinj dhe të reja, është që të ndani pak minuta nga koha juaj, t'i drejtoheni kutive të votimit dhe të zgjidhni Partinë Popullore Evropiane, partitë tona si motra. Të votoni për partitë si motra të Partisë Popullore Evropiane, kudo ku ndodheni, në vendet fqinje, në Itali dhe në Greqi, në Gjermaninë mike dhe aleate, në vendet e tjera mike dhe aleate të Shqipërisë, kudo në Bashkimin Evropian, në vendet skandinave dhe kudo tjetër, të zgjidhni partitë si motra të Partisë Popullore Evropiane, partisë më të vendosur për vlerat evropiane të lirisë dhe demokracisë, partisë që ka udhëhequr Evropën drejt korave të lirisë, demokracisë dhe prosperitetit më të pashembut në këto 70 vite. Votoni për partitë si motra të Partisë Popullore Evropiane dhe në këtë mënyrë do keni votuar për të përmirësuar pozitat tuaja si shtetas apo si rezident në vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Do të keni votuar për një parti të vizionit evropian, të një Europë të plotë në paqe dhe prosperitet dhe të integruar me gjitha vendet e saj, përfshirë dhe Shqipërinë tonë të dashur, përfshirë edhe Kosovën, përfshirë edhe Maqedoninë, Malin e Zi, madje edhe Serbinë, ku jetojnë bashkombasit tonë në Luginën e Preshevës. Ndaj ju bëj një thirrje nga zemra. Ndani disa minuta të çmuara nga koha juaj për diçka shumë të çmuar. Një parlament evropian ku Partia Popullore Evropiane, forca e vërtet e progresit evropian, e vlerave dhe idealit evropian, të jetë dhe të mbetet përsëri forca kryesore vendimarrëse, me anë të së cilës do të arrijmë që në të gjitha vendet tona, e në veçanërisht këtu në Shqipëri, të çojmë përpara standardet evropiane dhe të hapim rrugën e bllokuar drejt Evropës, drejt integrimit evropian. Në emër të Partisë Demokratike, në emrin tim personal, ju ftoj të votoni partitë si motra të Partisë Popullore Evropiane dhe kandidatin ton për kryetar të Komisionit Evropian, zotin Manfred Weber. E sotmja, e nesërmja dhe e pasnesërmja do të jenë ditë decisive për një parlament evropian dhe më pas institucione evropiane që do ta çojmë përpara vendosmërinë dhe agjendën e përfshirjes të gjithë vendeve të Ballkanit Perëndimor, përfshirë Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Kjo është një betejë e përbashkët. Është betejë për Evropën e vlerave, është betejë për Shqipërinë e vlerave evropiane. Ndani kohë nga koha juaj, votoni për partitë si motra të Partisë Popullore Evropiane. Të dashur bashkëqytetar, kudo ku jeni, nga Athina në Selanik, nga Roma në Milano, në Gjermani dhe në të gjitha vendet e tjera evropiane, thirrja ime për zemërt është: drejtoju në kutive të votimit, merrni pjesë në zgjedhjet për Parlamentin Evropian, votoni partinë si motër të Partisë Popullore Evropiane në cilin do vend ku jetoni. Kështu do të keni kontribuar për një Europë të fortë, për një Europë të vlerave, kështu do të keni kontribuar për një Shqipëri të vlerave evropiane, që është betejë që ka bashkuar sot të gjithë shqiptarët, betejë që do fitohet në emër të Shqipërisë, në emër demokracisë, në emër të të ardhmes tonë europiane. Ju përshëndes nga zemra, ju falenderoj për dëgjimin e këtij mesazhi
dhe juroj ju dhe familjeve tuaja gjithë mirat, mbarësi dhe shëndet.